Ligji për deklarimin e pasurisë duket se ka sjellë në Komisionin e Ligjeve deputetin Tom Doshi. Ai akuzoi drejt për drejt Inspektoriatin e Lartë të deklarimit të kontrollit të pasurive si institucionin më të korruptuar në vend. Këta janë institucionin më i korruptuar në vend, deklarimi i pasurive. Ky inspektori i tyre është njeriu më i korruptuar që në Shqipëri. Zoti Doshi, të ruajmë etikën. Për sa i përket zoti Doshi është subjekt i cili është kazuar penalisht dhe është në ndjekje nga organin prokurorisë. Kështu që sishte nevoja të bësh objekt formacionit të në Komisionin e Ligje. A i kërë inspektori ju i ka marrë 2.000 euro kryetarëve të komunave, bashkë me ju që ba presion se do t'ju qoj, do të paguni 8 milion gjop. Kjo është kërë inspektori ju, bashkë me ju. Zoti Doshi. Për njekën penale jam prokurion. As ka për dalë gja, as ka dalë gja, as ka për dalë. Me gjithë se ka në 10 qeshorë bahen 2 vjetë që unë hetohëm. Përpjekjet për ta shtensionuar situatën nga ana e kryetarës së këtij komisioni duket se kanë shkaktuar të kundërtën. Zoti Doshi, preferencën e mund të dini jashtë e të flisni? Të lutem. Atë e dion Vasilika. Po ta shtini për diskutim. Ja do shtaj edhe ditën, nxjerr ti mua. Jo, jo, të flisni këtë ditë ta diskutoni jashtë mbledhjes. Atëre. Titulli të mbetet siç është. Dakord? Ti je i kujdesshëm me mua, rregull. Megjithatë, kjo nuk ndaloi anëtarët e Komisionit të Ligjeve të miratojnë 20 ndryshimet në ligjin për kontrollin e pasurive. Ska abstenime, ska miratohet. Faleminderit.